Teksa presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić të premten e kaluar kërkoi nga kryeministri Albin Kurti dhe bashkësia ndërkombëtare që në veri të kthehet gjendja më parshme dhe po ashtu kërkoi themelimin urgjent të asociacionit, pa të cilin si shtha ai s'ka bisedime. Deputetja konservatore në Britaninë e Madhe Alicia Cairns bëri thirrje që qeveria e Mbretërisë Bashkuar të fokusohet urgjentisht në Ballkan. Sipas saj, Aleksandar Vučić po përdor taktikën e Vladimir Putinit, duke shpallur plane për aneksimin e veriut të Kosovës, duke kujtuar gjithashtu se ka kaluar gati një vit nga sulmi në Banjska dhe Bashkimi Evropian akoma nuk ka sankcionuar Serbin. Pas deklaratave të presidentit Vučić, qeveria e Mbretërisë së Bashkuar duhet fokusohet urgjentisht e Ballkani. Gati një vit pas sulmit në Banjsk ende nuk ka drejtësi dhe pavarësisht përfshirjes së shtetit serb, ende nuk ka sankcione nga Bashkimi Evropian. Ka vetëm marrëveshje për litiumin dhe avionët. Vučić po ndjek strategjinë e Putinit, duke shpallur plane për aneksimin e veriut të Kosovës. Por Kosova është një shtet sovran. Ballkani duhet largohet nga pikpamja sektare. Njerëzit e Kosovës së Veriut dhe serbët e Kosovës meritojnë më shumë, jo të përdoren si pengje dhe gurshau në ambicjet irredentiste, ka theksuar deputetja britanike në reagimin e saj. Të pamundura, nonsens, ka kolapsuar. Këto ishin përfundimet që përsëriti opinionisti i shquar serb Dušan Janjić, teksa analizoi konferencën e jashtëzakonshme të presidentit Serbis Aleksandar Vučić, ku ai shpalosi disa të ashtu quajtura masa dhe kërkesa për rikthimin e serbëve në institucionet kosovare, nga ku para dy viteve i kishte urdhëruar vetë të dalin. Kthimin në status quo ante Janjić e quajti të pamundur dhe thjesht për konsum të brendshëm politik, por si pas ti historia nuk kthehet prapa. I pyetur për të ashtu quajturun prokurori speciale për të përndjekur si që deklarua Vučić kush shkel të drejtat e serbëve në Kosovë, Janjić theksoi se ky është nonsens, se është politike dhe se në realitet nuk mund të bëhet një gjë e tillë. I pyetur nëse mund të jetë ky kërcënim për serbët në institucionet kosovare, analisti i njohur politik deklaroi: "Ky është problemi, sepse në fund të këtij tregimi që na paraqiti Vučić, kjo lloj prokurorie speciale mund të përdjek vetëm serbët dhe asnjë tjetër. Do thoja që politikisht dhe ligjërisht është nonsens, e pa kuptimt, që nuk bëhet dhe as implementohet. Thjesht do të mund të kapet dikush që hyn në territorin e Serbisë, dhe efekti politik është komplet negativ për komunitetin serb, që kryesisht është edhe dizintegrimi tyre", deklaroi Dušan Janjić. Për masën tjetër që Serbia shpall zonat e banuara me shumicë serbe në Kosovë si zonat veçanta për mbrojtje sociale, Janjić theksoi se kjo gjë është kthim në vitin 2014, kur Vučić me Gjuricin e shpallën veriun zonë të zhvillimit, kurse tani zonë sociale, theksoi analisti serb. Performancën dhe përmbajtjen e konferencës së Vučić, Janjić e sheh si tentim për të hequr përgjegjësinë për kolapsin e politikave të tyre, që Albin Kurti që nga përgjegjës se përse serbët i pas kanë lënë institucionet, si pas Janjić këtë askush nuk e beson. Drejtori Forumit për Marrëdhënie Ndërtetnike në Beograd beson se Aleksandar Vučić duhet të ndrojë urgjentisht krejt politikën, edhe ajo çfarë është e frikshme është se ai s'ka asnjë ide për ta ndryshuar. Gabimi politikës serbe është se lidhi gjithçka me asociacionin. Kjo është diçka që duhet të rishqyrtohet. Nuk është siç ishte paramenduar në vitin 2013. Mendoj se tani është koha për ndërim të tërësishëm dhe hapi i parë duhet të jetë njëoja e realitetit të ri. Dhe realiteti është që Serbia nuk mund të financoj mbështes apo të mbaj gjallë institucionet paralele që nuk ekzistojnë, deklaroi Dušan Janjić. Kur është fjala për Kosovën, duhet të përballemi me të vërtetën. Kështu tha gazetari serb Slobodan Gjorgjevic për Fonet dhe theksoi se Serbia ka humbur të gjithë autoritetin atje, se marrëveshja është arritur në mas të madhe dhe se Serbia në fakt tashmë e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Mendoj se nuk ekziston më asnjë ndërtesë, ndoshta vetëm Universiteti Mitrovic, ku ndodhet stema e Serbisë në Kosovë. Pra kjo çështje ka përfunduar, tha Gjorgjevic, i cili beson se marrëveshja për Kosovën tashmë është arritur në ohër vitin e kaluar, dhe shtoi se vetmja gjë që nuk e ka të qartë është se përse përfaqësuesit e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara thonë se duhet ende të punohet në të.
Mundësit si për dialog, ashtu dhe për konferencë ndërkombëtare janë shteruar, tha Gjergjev, ndërsa si paradoks të veçant, theksoj se perëndimi që e krijoi Kosovën nuk ka dashur ta pranoj atë në Këshillin e Europës. Unë supozoj se një dialog i ri mund të jetë e për atë se si Serbia duhet ta njohë apo jo Kosovën. Gjë që në fakt tashmë e ka bërë, është i bindur Gjergjev, i cili nuk ka as dilemë për Kosovën apo Bashkimin Evropian. I pyetur për formimin e asociacionit, ai theksoi se as Peta Petković nuk e përmend më. Prandaj nuk ka më asnjë dinar, as tabela serbe, as targa, as letër njoftime, as patenta. Kurti ka vendosur kontroll të plot mbi të gjithë territorin, dhe tani po shkon në zgjedhjet e reja, ka theksuar gazetari serb. Kryeministri Albin Kurti tani mendon se politika e Aleksandar Vučićit dhe lista e tij serbe janë një teatr kukullash që ai mund ta trajtojë lehtësisht, dhe kjo vetëm sa po i vën në pozitë vështirë serbët në Kosovë. Edhe të mendosh se Kurti është akoma në gjysmën e rrugës. Kështu ka vlerësuar për situatën aktuale në Kosovë ish diplomati dhe ambasadori i Serbisë Nebojša Vujović. Ai beson se këtë pozitë serbët në Kosovë e solli politika dhe lëvizjet e këqija të presidentit serb, gjë të cilën qeveria e Kosovës e shfrytëzoi dhe e vuri Serbinë në një pozitë ku duhej të lypte, edhe për shkak të lëvizjeve shumë të këqija të serbëve me urdhër të Beogradit si dhe aktorëve ndërkombëtar. Gjithçka që ndodhi pas nënshkrimit të marrëveshjes së Ohrit bëri që mbijetesa e serbëve në Kosovë të jetë jashtëzakonisht e kërcënuar. Ka theksuar ish ambasadori sipas të cilit për këtë ka kontribuar largimi i tyre nga institucionet e Kosovës gati 2 vjet më parë, gjë që u bë si që u shpre ai me nëzitjen e Beogradit. Vujović beson se përveç konfliktit të vitit kaluar mes serbëve dhe Kforit, këto janë lëvizje krejtësisht gabuara. Bashk me Bajnskën të gjitha këto janë mëkatet e Vučićit, theksoi Vujović teksa dhe shtroi pyetjen. Ai ka bërë Vučić këtë me pëlqimin e heshtur të vendeve të Quintit, apo është vetëm pjesë e marrëveshjes së Ohrit që është pranuar por nuk është nënshkruar, në të cilën Serbia thjesht i tërhoqi të gjithë atributet e saj nga Kosova. Masat e Vučićit për Kosovën, të cilat ai i prezantoi të premten, pra pikën në të cilën ai tani kërkon kthimin në gjendjen e mbarshme, Vujović e ka paraqitur në mënyrë metaforike nga këndvështrimi i tij. E gjitha kjo i ngjan një elefanti që ka hyrë në një dyqan të madh porcelani, ku ai ka thyer çgjem përpara dhe pastaj është ulur në dysheme. Kështu edhe Vučić u kujtuaj që pas 72 orësh të në tregoj se si do të mund të ngjisë të gjitha çfarë ka thyer më herët. E po nuk funksionon kështu, ka theksuar ish ambasadori serb. Vujović gjithashtu beson se Albi Kurti është vetëm në gjysmë të rrugës. Ai është nxënësi më i miri ideologjisë Adem Demaçit, që është krijimi i një shteti të madh shqiptar në Ballkan. Pas përfundimit të shtetësisë në Kosovë, ai do të shkojë drejt jugut të Serbisë dhe pjesës së Maqedonisë, ku shqiptarët janë shumicë, ka deklaruar diplomati sipas të cilit kryeministri i Kosovës thjesht përfitoi nga dobësitë e qeverisë së Beogradit. Vučić e paketoi Kosovën në një kuti, e vuri në një hark dhe ja nisi Albin Kurtit. Potencoi Vujović duke shtuar se asociacioni është paketuar në një kuti që brenda është bosh. Ish deputeti serb dhe kryetari Lidhjes Socialdemokrate të Vojvodinës Nenad Çanak ka thënë se kërkesa e presidentit Serbis Aleksandar Vučić për Kosovën tregoi qartë se veprimet e mëparshme të Beogradit kanë rezultuar që të jenë të gabuara dhe të pasuksesshme. Tërheqja e serbëve nga policia dhe gjyqësori, si dhe bojkotimi i zgjedhjeve, të cilat u bazuan në idenë se grupi Radojčić do të fillonte një konflikt me ndihmën e forcave të armatosura nga Serbia, do të krijonte një lloj rajon një autonom serb, i cili nuk do ta njihte autoritetin e Prishtinës. Një recet kjo e parë në fillim të viteve 90 në Kroaci dhe Bosnjë e Cergovinë, deklaroi Çanak. Për politikanin jo tipik serb, i cili përveç se me bindje liberale është ndër të rallët që ka pranuar shtetësinë dhe pavarësinë e Kosovës, me që plani ka dështuar, Beogradi tani po përpiqet që të kthejë situatën në gjendjen para incidentit të Bajnskës, ku u vra arreshtej policori i Kosovës Afrim Bunjaku.
Me që plani dështoj, Beogradi po përpiqet të kthej situatën në gjendjen para incidentit të Bajskës, të cilin Prishtina logjikisht e refuzon. Beogradi synon ta paraqes këtë refuzim para bashkisë ndërkombëtare si mungesë bashkëpunimi të Albin Kurtit në zgjidhjen e çështjes së serbëve në Kosovë. Dhe ky është thelbi i planit, ka shpjeguar Çanak. Kujtojmë se shpallja e zgjedhjeve të reja lokale në veri të Kosovës, kthimi i serbëve në policinë e Kosovës dhe gjyqësor, si dhe tërheqja e njësive speciale të policisë Kosovës nga rajoni Veriut kanë qenë disa prej kërkesave kryesore që ka parashtruar presidenti i Serbisë për Kosovën. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka kontribuar më së shumti për të sjellë serbët në veri të Kosovës në një gjendje të dëshpëruar, edhe tani ai do të tregohet si shpëtimtar i tyre, që si një manipulues suprem kërkon që ata të kthehen në institucione dhe të organizojnë zgjedhjen në veri. Sipas shumë analistëve politik, Vučić sillet sikur nuk ishte ai që i urdhëroi serbët që të largoheshin masivisht nga institucionet e Kosovës, edhe pastaj të bojkotonin zgjedhjet, të cilat do t'i kishin fituar bindshëm në çdo rast. Vučićit më shumë i leverdiste që të thellonte krizën me Kosovën dhe serbët të ishin plerat e tij. Ka vlerësuar Shkëlzen Maliqi, filozof dhe shkrimtar nga Kosova, në një intervistë për median serbe Danas. Urdhri jo serioz, madje budallaj i Vučićit, që serbët të largoheshin nga të gjitha institucionet e Kosovës, domethënë nga policia, gjyqësori, autoritetet komunale dhe të tjera, dhe më pas urdhri për bojkotimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar komunash në 4 komunat e Veriut e vështirësoi shumë pozitën e serbëve atje. Tani besoj se shumë serb janë vërtet në një situatë të dëshpëruar, veçanërisht të rinj që janë të detyruar të jetojnë në një gjendje shumë të gjatë pasigurie dhe tensioni, edhe me një perspektivë të paqartë se çfarë i pret në të ardhmen e afërt dhe të largët, ka deklaruar Maliqi. Teksa inkosisht me shpalljen e masave, Vučić ka vendosur edhe shërbimin e detyrueshëm ushtarak në Serbi, i pyetur se si ai e interpreton këtë fakt, Maliqi deklaroi: "Blerja 12 avionëve luftarak francez dhe vendosja e shërbimit të detyrueshëm ushtarak vetëm sa po mashtron opinionin serb, si dhe ato shtresa militariste në Serbi që duan zgjidhje me luftë të krizës së Kosovës. Blerja armëve dhe retorika militariste i shërben Vučićit për të qëndruar në pushtet, sepse ai gjoja kujdeset për një luftë të mundshme më të madhe, për të cilën Serbia duhet të përgatitet. Sipas logjikës, nëse lufta e Ukrainës përhapet në një luftë europiane dhe botërore, që sipas tij do të jetë shansi i artë për të rifituar Kosovën." Sipas analistit nga Prishtina, nga njëra anë si politikan populist, Albin Kurti sidomos tani në periudhën e përgatitjes për zgjedhjet e përgjithshme të 9 shkurtit, arriti të krijojë përshtypjen se ai ka arritur të çlirojë veriun, gjë për të cilën e lavdërojnë propaganduesit e tij.